çdo demokrat, çdo opozitar, çdo shqiptar, zgjedh të ngrihet në lartësinë e idealeve të dhjetorit. Koha nuk pret. Çdo orë, çdo ditë që shkon, jemi të vonuar, qytetar dhe qytetarë shqiptar. Ky shesh, kombi, pret nga ne të mos e lëshojmë, ta zëmë njëre mirë, ta mbajmë gjerë fitore. Edi Rama, armik i egër, i lirive të shqiptarve. Edi Rama, vjen në këtë dhjetor, hajduti më i madh, i kombit të gjitha kohrat. Edi Rama, vjen në këtë dhjetor, armik i egër, i çështjes kombëtare dhe interesit shqiptarve. Po mbi të gjitha, vjen në këtë dhjetor, armiku më i egër i rinisë shqiptarve, i trive shqiptar. Për zurin në 10 vite, 70% të trive nga vendi rënoj shkollat, rënoj tarthën e tyre. Të rinjt shqiptar sot kanë si alternativë të vetme largimin dhe vetëm largimin nga Shqipëria. Miq, të gjitha këto janë apel, janë kushtrim të përballemi me këtë të keqe të madhe, të përballemi me çdo çmim, të përballemi me çdo kusht, të përballemi për dignitetin ton, të përballemi për tarthën ton, të përballemi për vendin ton, për familjet tona, për fëmijët tanë, fëmijët e fëmijëve tanë. Kjo është borxhi ynë, kjo është borxhi ynë, kjo është detyra jonë. Ne do të përmbushim atë. Edi Rama ka mbushur jo kupen, por çdo gjë. Meriton çdo ndëshkim. Meriton çdo ndëshkim me këto që i ka bërë kombit. Tani, pasi është kapur vjedhës i 10 milionave, përpiqet me çdo kusht të mbrojë vjedhën e tij, vjedhën e ministrave të tij. Është koha jonë, është koha e guximtarëve, është koha e njerëzve me ideale, është koha e njerëzve që e duan Shqipërinë. Ndaj dhe ju ftoj të përgatitemi, të nisim protestat e fuqishme, protestat me të cilat ne do ju rikthejmë shqiptarve të ardhmen, Shqipërinë, nderin dhe dignitetin që meritojnë. Nderim për jetë Azem Hajdarit, tribunit liris, nderim student dhe liberator. Rrofshiu, rrof Shqipëria.